Do flasim pak për përfaqësimin e Shqipërisë në Bienalen e Venecias, një ngjarje që në fakt e presin të gjithë artistët në të gjithë botën dhe për të parë vepra të mëdha që vinë nga artistë nga gjithë bota. Shqipëria do të përfaqësohet në edicionin e 59 të Bienales ndërkombëtare të artit në Venecia, ngjarjes më të madhe të artit bashkohor në botë me veprën e Lumturi Blloshmit, e cila u nda nga jeta si pasojë e COVID-19 në datën 27 nëntor 2020. Bienalia e 59 e Venecias zhvillohet nga data 23 prill deri në datën 27 nëntor 2022. Ndërsa ne kemi fatin që të kemi në lidhje të drejtë për drejtë kuratoren e pjesës shqiptare të ekspozitës, nëse mund ta quajmë kështu, Adela Denetja. Mirëmëngjes Adela, faleminderit që të kemi në këtë lidhje drejtë për drejtë. Përshëndetje, mirëmëngjes. Ne kemi pasur edhe më herët bisedë së bashku pikërisht për këtë bienale, gjithashtu edhe për veprën e Lumturi Blloshmit, po tani, se cili prej nesh është kurioz të di se cilat janë veprat që u përzgjodhën për qenë pjesë e ekspozitës? Sigurisht që mund t'ju tregoj pak më shumë tani që jemi dhe afër hapjes dhe mund të them që pavioni është i përbërë nga tre grupe veprash. Thelbi i pavionit janë autoportretet e artistes, sepse në këtë mënyrë publiku ka mundësi të njohi personazhin e Lumturi Blloshmit, por edhe të shikoj gjithashtu me anë të autoportretit se si është zhvilluar vepra e saj ndër vite, duke qënë se Lumturia ka punuar në disa mediume dhe i përket një brezi që i ka përjetuar, le të themi, dy realitetet madhore shqiptare të vitve të fundit, si atë të para 90-tave, gjithashtu dhe mbas viteve 90. Pra dhe arti jon shqiptar ka pasur një zhvillim tepër drastik dhe interesant në kalimin nga vitet 90, nga realizmi socialist në artin bashkohor, dhe kjo paraqitet gjithashtu shumë bukur edhe në punët e lumes. Dhe kemi përzgjedhur autoportrete që fillojnë që nga viti 1966, kur ajo ishte ende studente në Akademinë e Arteve, vazhdojnë pastaj vitin 1968, vitin 1970, kur ajo ishte jashtë akademisë dhe ishin vitet e para të saj. Ndërkohë që për fat të keq kemi një shkëputje të krijimtarisë së Lumturisë, sepse nga viti 1974 deri në vitin 1985 asaj nuk jepet leja atëherë nga lidhja e shkrimtarve dhe artistëve për të ekspozuar dhe për të punuar. Ja, ky është njëri nga autoportretet më të hershëm të saj. Dhe vin pastaj vitet 90 ku ajo fillon të lëvroj dhe mediumet të tjera, si që janë fotografia, performansa dhe instalacioni dhe ndërthurja e këtyre mediumeve. Pra për shumë piktura me fotografin e si albashk ose performansa e lidur me fotografin edhe me pikturën. Dhe besoj që është një mënyrë tepër e mirë për ta njohur këtë artistet të cilën për fatë keq nuk e kemi më në jetë, pra duke njohur edhe personazhin e saj, edhe punën e saj. Ndërkohë që grupi tjetër i punëve janë punë të cilat kanë një lloj lidhje me realitetin shqiptar, ose që na mundësojnë të njohim diçka më shumë prej marrëdhënies artistes me realitetin shqiptar. Dim që ajo nga fillimi viteve 90, tema e eksodit, lëvizja e madhe dhe hapja me botën, por dhe drama e këtij eksodi e ka prekur shumë dhe ka bërë disa piktura ose e ka trajtuar këtë temë në disa prej punimeve të saj. Gjithashtu dhe më vonë, komentet artistike që ajo kishte për realitetin shqiptar dhe për politikën shqiptare, ka disa punë tepër simbolike, ku për shembull karrikja paraqitet në disa prej veprave të saj si simbol i pushtetit. Ka edhe disa, në këtë cikl, ka edhe disa portretizimet politikanëve. Do tjetë në një nga këto portretizimet pjesë? Në fakt, jo. Portretizimet e politikanëve nuk do jenë pjesë e ekspozimit, për arsye sepse janë shumë të lidhura me realitetin shqiptar dhe në një kontekst kaq internacional është e vështirë që të kuptohet e gjithë
dinamika e kësaj pune dhe mund të ngelet vetëm në sensin estetik, sepse ajo pun ka një kuptim më të gjërë dhe më të plot brenda realitetit tonë. Ndërkohë që plus edhe fokusin donim ta kishim tek lumturia, ndërkohë që e dim që punët me politikanë ose me personazhe të famshëm gjithmonë tërheqin vëmendje të medjave dhe bëhen fokus i punës së saj. Pastaj, ndërkohë që duhet jetë fokusi mbi artisten. Kësaj herë më shumë se kur duhet tërheq vëmendja autoria, duke qenë artistja pra e këtyre veprave, duke qenë se është për herë të parë një femër me cilën përfaqësohemi në këtë bienale dhe vepra e saj ka një rëndësi të veçantë në këtë vit. Pikërisht, thelbi dhe fokusi bie mbi Lumturi Blloshmin dhe nuk duhet harrojmë që dhe kjo bienale më shumë se herët e tjera do të prezantoj artiste femra nga gjithë bota, edhe pjesa e kuruar është pothuajse 80% me pozicionet të artisteve femra dhe kemi artiste të gjitha gjeneratave. Pra, ajo që ndoshta ai fokus ose ajo vëmendje që i ka munguar lumturisë deri më tani, mendojmë që mund t'ia japim me anë të këtij prezantimi. Dhe grupi i tretë i punëve në pavion do të jenë një grup punësh që janë më flasin le të themi për tema më filozofike dhe më universale dhe tregojnë marrëdhënien e artistes me të qenurit një qytetar i botës dhe një ekzistencë në një realitet më të madh se ç'ishte realiteti shqiptar ose të qenurit femër ose të qenurit me aftësi të kufizuara, sepse duhet thënë që të gjitha këto elemente përbëjnë karakterin e lumes, por kanë edhe rëndësi për punën e saj. Pra nuk duhet harrojmë këto fakte reale të jetës së saj, vështirësitë dhe limitimet, të cilat kanë qenë pjesë, të cilat e kanë vështirësuar jetën e saj, por në të njëjtën kohë ajo dhe ka ditur ti të i kaloj dhe është kjo forcë për jetën dhe forcë krijuese që shfaqet dhe në punët e saj, të cilën neve dhe dëshirojmë ta përcjellim më tutje. Duke folur pak për lumturinë si artiste të këtyre veprave, do të ketë një film prezantues për jetën e saj dhe gjithashtu edhe një ekspozitë online, sikur se folëm herën e kaluar, arritën të realizoheshin këto? Po, kemi edhe dy elementet të tjera të cilët i shtohen pavionit përveç punëve të artistes që do t'jenë aty prezente në një arkitektur të veçantë, gjithashtu të krijuar për ekspozitën. Dy elementet shtes janë filmi dokumentar eksperimental i bërë në bashkëpunimi Disney-e artistit meksikan Tin Dardamal i cili jeton në Shqipëri dhe për disa muajsh ka kërkuar mbi jetën dhe mbi realitetin e lumes dhe kemi krijuar këtë film i cili do të jetë rreth 15 minuta ku le të themi publiku, një publik i ri që nuk e njeh artisten mund të marrë informacionet e duhura biografike, por edhe të kuptojë më shumë nga mënyra e jetesës së saj, nga personazhi që ajo ishte. Pra do të ketë më shumë informacion për jetën e lumes se sa për punën e saj, pasi që punët i kemi të ekspozuara në pavion. Ndërkohë që elementi... Po? Jo, mund të vazhdoni, po. Ndërkohë që elementi tjetër shtes është arkivi virtual, Lumturi Blloshmi, një gjeografi personale, i cili është ndërtuar në bashkëpunim me artistin angles Alexander Wellesley, i cili po ashtu ka qenë në Shqipëri, dhe bashkë me të kemi skanuar shumë detaje nga studio dhe nga apartamenti i lumes. Dhe ky arkiv në vjen pra me objektet të artistes, me fotografitë të artistes dhe me ambientin e saj krijues. Ky arkiv virtual që tani nuk është ende online, për momentin këtu në fakt bienalja hapet me datë 19, sepse janë disa ditë që quhen pre-opening për para hapje,
ku vin gazetarët, ku vin njerëz të fushës, dhe në datën 23 ekspozita hapet për publikun, pra në datën 19 është vetëm e ftesa. Dhe ne me datë 19 do hapim, ndërkohë që inaugurimi jonë është me datë 21. Pra arkivi virtual për momentin do tjetë i aksesueshëm në pavion dhe më mbrapa do tjetë i aksesueshëm edhe nga website-i. Kemi bërë edhe një website për ato që duan të ndjekin në është Albanian Pavilion 2022.com ku mund të gjeni më shumë informacione për ekspozitën. Por këto dy elemente, filmi dhe arkivi virtual, janë menduar si elemente shtesë. Pra, dikush që ka rëndësi, që ka interes të njohë më nga afër dhe më në thellësi punën, jetën dhe personazhin e lumturisë, mund të kalojë më shumë kohë në këto dy mediume që janë filmi dhe arkivi virtual. Adela, te ky arkivi do të ketë dorëshkrime, do të ketë skica, ndoshta punë të papërfunduara, çfarë do të mund të gjejnë shikuesit tek ky arkiv virtual? Arkivi është i përbërë nga disa elemente. Janë shënime personale të lumes që neve i kemi gjetur në apartamentin e saj, që tregojnë për mënyrën se si ajo mendonte, ose që kanë lidhje me perceptimin e saj për realitetin ose për artin. Janë fotografi të viteve të ndryshme që nga fëmijëria deri në vitet e fundit të jetës së saj. Gjithashtu ka dhe objekte të cilat ishin të rëndësishme për realitetin në saj, duke filluar që nga kavaleti, bojrat me të cilat ajo pikturonte, portrete, fotografi të cilat ndodheshin në studio në saj, pra elemente me të cilat ajo jetonte në përditshmërinë e saj. Ky arkiv ndërtohet në një mënyrë abstrakte, pra nuk është një hapësirë si që mund të gjemë në realitet, është i konstruuar virtualisht që në farë mënyrët të përshtatet edhe botës së lumturisë. Sa e vështirë ka qënë që në morin e punëve të saj edhe në shumë zhanëre të ndryshme në pikturë, në fotografi, në instalacione, ju të përzgjidhnit ato vepra që keni përzgjedhur për t'i dërguar në Bienale? Ka qenë e vështirë sepse është dashur një kohë e gjatë për para se të arrihet selektimi final dhe të shira ishte që të njihja të gjitha punët e lumturisë për para se të kryoja këtë selektim. Dhe kam pasur fatin që e kam diskutuar me lumturinë edhe kura jo ishte në jetë, pjesëmarrje në Bienale ose të pak të dëshirën që neve të çonim një projekt. Dhe pa ta filluar bashkë me të njihja koleksionin e saj, ku ajo më tregon të punë dhe unë i fotografoja dhe mbaja shënim. Për fat të keqë këtë proces arritëm të bënim bashkë dhe arritëm të shikonim rreth 20% të punëve të saj. Pas taj unë këtë proces e vazhdova vetëm, dhe nuk e kishim mbyllur akoma konceptin final bashkë. Dhe u kuptua shumë shpejt që do ishte e nevojshme për të prezentuar lumturinës tu si që duhet në këtë arenë ndërkombëtare dhe për një publik që nuk e nje, të tregonim punë nga vite të ndryshme. Pra kjo e lehtësoj konceptin tim duke ditur që do të dëshiroja që të tregoja punë nga vite të ndryshme për të treguar edhe e curinë e kësaj artiste dhe për të treguar atë që e karakterizon atë më shumë që është transformimi, ndryshimi dhe inovacioni. Pra, ky seleksion është bërë me qëllimin që të tregoj larimishmërin e mediumeve që ajo përdorte, por edhe një lloj estetike të sajën që e karakterizon. Dhe pastaj procesi selektiv vjen në mënyrë shumë të natyrshme, ku unë thelbin e kisha tek autoportretet. Pra, kjo është ajo qëndra e ekspozimit, dhe rreth autoportreteve pastaj ndërtohen edhe këto elementet të tjera. Por sigurisht nuk ka qenë edhe aq e lehtë, sepse ishte një zgjedhje që duhej bërë goxha më përpara se ndoshta edhe neve ta dinim se si hapësira dukej, se si arkitektura do dukej, sepse duhet kuptuar që një punë e tillë si Bienalja fillon shumë muaj më parë,
dhe instalimi pastaj bëhet për një kohë shumë të shkurtër dhe ti në hapësirë ndoshta nuk ke mundësinë të reagosh shpejt me instalimin. Pra ne duhet vim këtu me një seleksion punësh të paramenduar dhe me këto duhet pastaj të punojmë në realitet. Pra procesi është I gjatë dhe ka këto shkallët e vështirësisë, të cilat janë të lidhura dhe me mënyrën se si eventi është I organizuar. Mbetemi por mendoj që kemi po, te ky procesi I gjatë të vështirësisë. Po. Keni pasur mbështetjen e duhur nga institucionet, nga ekspertët, në mënyrë që të cilni sa më mirë, të jetë mundur dhe për një punë sa më të lehtë nga ana juaj për të shkuar në këtë bienale? Dua të them që kam pasur mbështetjen e shumë njerëzve, sigurisht në radhë të parë skuadrës time, asistent kuratores, Eni Derhemit, arkitektes të ekspozitës, Johanna Meyer Grobbyger, regjizorit, si që thash, edhe artistit virtual, por gjithashtu dhe shumë dashamirësve dhe artë dashve në Shqipëri. Sigurisht edhe institucionet shtetërore, sepse ky event komisionohet nga Ministria e Kulturës dhe ato janë mbajtësit e të gjithë këti organizimi. Dhe sigurisht dashamirësia dhe ndihma ka qenë edhe prej tyre. Por vetë natyra e eventit është e vështirë, sepse duhet kuptojmë që bëhet në një vënd tjetër, në Itali, dhe për më tepër në Venecia, që është një ishull, I cili nuk është shumë I lehtësisht I aksesueshëm, ku çdo transport vjen me vështirësi, çdo mall që ti do e blesh, do shumë kohë të vi, ka kosto shtesë, gjithçka këtu fillon nga zero, hapësira është e paprekur, duhet të merresh me shumë punë organizative, pra përveç anës kuratoriale artistike që neve flasim, është edhe një anë tjetër organizative që fshihet mbas këtij prezantimi. Por duhet të them që me përzgjedhjen e Lumturisë si përfaqësuese e pavionit shqiptar, kemi pasur mbështetje shumë të gjerë nga publiku, edhe nga njerëz të fushës, ekspertë edhe njerëz miq të lumes që e kanë njohur atë, gjithashtu na kanë ndihmuar dhe gjatë gjithë kësaj periudhe neve kemi organizuar edhe aktivitete në Shqipëri, ku kemi folur për veprën e lumes, ku kemi prezantuar punë të saj, ku kemi prezantuar edhe konceptin e pavionit edhe rrugtimin tonë deri këtu. Adela, çfarë do të thotë për ty si mike e lumes që të kesh mundësinë që të prezantosh punën e saj në një eveniment kaq të rëndësishëm? Po, është një përgjegjësi shumë e madhe dhe një kënaqësi shumë e madhe, sepse me lumen kam punuar për disa vitesh, të paktën që nga viti 2016, dhe kam pasur mundësinë ta ekspozoj edhe në Shqipëri dhe jashtë saj, dhe për fat të keq nuk e mendoja që ajo do ndahej nga jeta kaq shpejt dhe kisha dëshirë të punoja me të edhe më gjatë. Në fakt jam munduar edhe në vitet më përpara të bëj diçka më shumë për arkivimin e punës së saj, për ekspozimin e punës së saj, por jo gjithmonë I kemi pasur këto mundësi. Kështu që kjo ngjizje mbështetje e shtetit me këtë iniciativë tonën private ka ardhur në momentin e duhur. Sigurisht më vjen keq që lumja nuk është më midis nesh, por gjithashtu di që ajo kishte një për punën e saj e kuptonte që ishte duke bërë një punë e cila do të vazhdonte të jetonte edhe më gjatë se ajo. Dhe besoj që çdo artist është I ndërgjegjshëm për këtë, sepse në momentin krijues kur ti krijon një vepër, ajo ekspozohet, shkon nëpër institucione, shkon në shtëpitë e dikujt tjetër, pra trashëgohet dhe ka jetën e saj, lumja ishte e ndërgjegjshme për këtë dhe punonte jashtë kohës edhe vendit. Kjo ka qenë një specifikë e saj që I tejkalonte këto elementet e realitetit. Pra ajo e dinte që puna e saj do vazhdonte të jetonte dhe dëshironte që puna e saj të ekspozohej më tutje. Kështu që në këto rrethana më vjen mirë neve ta kemi mundësinë ta ekspozojmë atë më tutje dhe unë shpresoj që në bienale ajo dhe vepra e saj të marri rëndësinë e duhur dhe pse jo të bëhet edhe një nga artistet e njohura ndërkombëtarisht
dhe një ditë të kemi mundësinë ta shikojmë veprën e lumes dhe në muze dhe në koleksione të tjera ndërkombëtare, përveç se në Shqipëri që sigurisht do të jetë e nevojshme të bëhet akoma dhe më shumë për punën e saj. Adela, unë në fillim përmenda pak se kur do të hapet dhe kur do të mbyllet ekspozita në Bienale, po do doja që ta rikujtonim dhe një herë bashkë për publikun dhe gjithashtu se si mund të vizitojnë këtë ekspozitë. Edhe turistët që mund të shkojnë si turist nga Shqipëria në Venecia për të parë kështu edhe këto vepra pavionin shqiptar atje. Si që thash, ditët e përpara hapjes me ftesa janë nga data 19 deri në datë 22. Ndërkohë që në datë 23 prill, ekspozita hapet për publikun, në datë 23 anonçohen edhe çmimet, sepse dhe kjo bienale është një lloj konkursi, po themi, ose ka disa çmime të cilat i jepen, dhe pastaj bienalja qëndron e hapur deri në 27 nëntor, dhe është e mundur të vizitohet çdo ditë, nga e marta deri në të diel, e hëna është gjithmonë ditë pushim, nga ora 10 deri në orën 6. Dhe duhet të them që un kam qenë edhe më përpara në Bienale dhe kam pasur dhe mundësinë të punoj për pavione të tjera dhe është një periudhë shumë intensive dhe vijnë shumë vizitorë nga e gjithë bota. Pra kushdo, Venecia është një vend i vizituar tepër, por një arsye më shumë është edhe Bienalja, e cila ofron mundësi interesante për të kaluar një ose dy ditë, sepse që të arrish të shikosh të gjithën, do më shumë se dy ditë zakonisht. Dhe neve do keni mundësi të ndiqni nëpërmjet faqes së internetit, nëpërmjet kanaleve të Instagramit ose Facebookut, ku gjatë gjithë kohës neve kemi publikuar dhe informacione mbi lumen, foto, shënime nga arkivi i saj, do vazhdojmë të publikojmë punët e saj dhe ecurin e Bienales. Por gjithashtu, neve do të jemi prezente edhe në Tiranë, duke filluar nga qeshori, ku do sjellim edhe këto elementet e tjera, për shembull filmin dhe arkivin virtual edhe për publikun shqiptar. Shpresojmë të marrim ndonjë çmim, pse jo, dhe të shkojë shumë mirë kjo Bienale, sidomos sa i takon edhe pavionit shqiptar punës tuaj që ka vjuar kështu prej muajsh. Faleminderit. Në radhë parë shpresoj që puna e lumes të vihet re dhe të kuptohet për atë që është, pastaj çmimet janë një gjë ekstra, por ne mundohemi të bëjmë më të mirën që prezantimi të jetë sa më dinjitoz. Edhe nuk kemi dyshime që kështu do të jetë. Shumë faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt, edhe pse jemi angazhimet e tua në këtë moment në Itali dhe vërtet e vlerësojmë faktin që ju kishim në këtë lidhje. Faleminderit. Faleminderit për ftesën edhe ju uroj ditë të mbarë. Gjithashtu.